kam po dita kushtetutës, dita e Evropës, janë disa festa cilat në fakt mund të jenë fest, mund të shënohen zyrtarisht, ose edhe qeveria, për shembull, punëtorëve publik, mund të jap ditë pushimi. Mirë po, nuk ka pse të kufizoj edhe sektorin privat. Po ashtu të, kur vjen, kur fjala për shembull të festat fetare, le të festohet, le të zgjedhin persona që duan të marrin ditën e pushimit, për shembull, por nuk ka nevoj që gjithë Kosova të festojt njëtat festa. Për këtë, në këtë mënyrë mund të zvoglon numri ditëve me cilat një kemi 14, shumicën e vendeve të bëjes janë 7-8, eventualisht dhe 10 ditë. Dërku, a jeni më shumë kunder 9 prillit edhe 9 majt, apo edhe festa tjera? Në një farforme që të heqin, jo, në përgjithsinë, në përgjithsinë ne kemi kërkuar që mos të bartë festat, nëse është e shtunë, është e shtunë. Nuk ka nevojë të bartë. Festa e para, e dyta, janë disa festa të cilat janë të rëndësishme zyrtarisht, mirë po, nuk do të thotë që do të merë ditë pushimit të dilet të fesot, për shembol, një maj është ditë shënohet gjithë kënë botë, mirë po, nuk ka nevojë të pushohet, pastaj dita e Evropës, pastaj dita e Kushtetutës, janë disa ditë të tila të, për cilat nuk është se kemi ndonjë traditë feste. Kush humb në këtë formë për me gjithë të festa, ose kush përfiton? Po, në fakt, biznesi nga dalësot, natyresht, për gjithë këto ditë pushime, për shembull, prilli, po thuj se gjysma e prilli të është ditë pushime. Edhe atëherë kur pritet që biznesi të shënojë rezultat, të arrijë targetat e vetë, si do të arrijë me këtë numër kaq të madh ditë pushimit. Ndërko, përfitues, kush mund t'jen? Këta cilët, pra, zyrtarët e administratës, shërbjusit civil, të cilët pushojnë? Zyrtarët e administratës dhe shërbjusit civil, ata kanë një punë dhënës, kanë qeverin punë dhënës. Edhe si e tilë, qeveria mund të ketë kurse më të vëllishme për shumë për punëtorët e vetë, që është shumë normale, se cilë e kompanit, se cilë e punë dhënës i kryon kurse të samat mirat, ata ato që i nevojitën për punëtorët e vetë. Edhe ne këtë po temi. Ashtë në regullë, qeveria, mirë, ashtë në regullë, ajo do të shofim pasaj, mirë, po, punë dënësi mund të jetë pushim ekstra, sahip, se jo, nëse e ka këtë në politikat e veta, mirë, po, më të obligohet me ligjë. Dërkohë, sa i për... Në kaq numër të madh ditëve, flasim. Sa i përket dallimit të punëtorëve të sektorit publik me ata privat, megjithatë këta të sektorit privat jo gjithmonë pushojnë. Urna? Ta të sektorit privat, punëtorit, jo që pushojnë në për gjitha këto festa? Jo, po, me ditë, për shembull, është mund të kompenzohen me ditë me orë të lira, ditë pushimi, ose mund të kompenzohen financiarisht. Dhe a ndodh kjo? Po, në kompani serioze në atyri që ndodh. Për ndryshën, dhe si do të arrin të mbaj numre në asë madhë të stafit, për të mos ju largu, dhe më thonë, këto e në kushtet cilat numëri madhi kompanive serioze i aplikojnë. Për të këtyra dhe herë kërkesës sua i Zonja Beqiri, pra, tha që e këne për një kërkes dhe është shumë serioze, a keni marrë ndonjë feedback si teme, a ju është përgjishër dikush për kërkesën tua e nga ana e ekzekutivit? Ose nëse është bashkuar dikush me juve nga institucionet tjera, jo që